الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا خير نبي أرسله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار الله عز وجل افالندرم prej ti falë dhe ndihmë kërkojmë salavatet dhe selamet i adërgojmë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam familjes së tij të ndershme shokëve të tij fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit sot vëllezër të nderuar do të flasim do të mundohemi që ta këshillojmë njëri tjetrin për bamirësinë fjala bamirësi apo el ihsan është fjalë gjithëpërfshirëse që përfshin një numër të madh të veprave që ka mundësi të bën besimtari, të fjalëve, të gjesteve, të qëndrimeve, të cilat janë pozitive konform rahmetit dhe dëshirës së Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe fjala muhsin është fjalë e cila duhet të na tangoj që të gjithëve dhe që na të gjithë t'ja parashtrim pyetjen vetvetes se na a i kemi emrin muhsin. Pyetë veten se a je muhsin. Aje bëmirës, aje amendon mirë, a bën mirë, a vepron mirë, aje ke qëndrimet të mira, aje ke qëndrimet të shëndosha, aje ke fjalët të mira, aje ke dorën e mirë, aje ke syrin e mirë, aje ke veshin e mirë, gjitha këto e në cilësi të një besimtarit i cili e ka emrin bëmirës. I cili bëmirës, i cili muhsin, ka përgzime të mdhaja dhe myshde të mdhaja nga Rabbul Alemini. I cili shumë herë në Kur'an, gati se 100 herë më tepër, i përmend me këtë emër, dhe se nuk ka pejgamber prej Ademit alayhi salam deri tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i cili se ka emrin muhsin, i cili nuk cilësohet dhe nuk etiketohet me etiketën muhsin, ihsan apo bëmirës. O vëllezër, thot Allahu Azza wa Jall, inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw wal ladhina hum muhsinun. Thot me vërtet Allahu është me ata që janë devotshëm dhe me ata që janë bëmirës. Bëmirësia është cilësi e cila sjell afërsinë Allahut Azza wa Jall. Dhe me atë që është Allahu nuk ka kush e devion. Me atë që është Allahu nuk ka kush e devion. E atë që ndihmon Allahu nuk ka kush e mposht. Thotë Allahu Azza wa Jall, wa ahsinu, në mënyrë urdhëror dhe bëni mirë, bëhni bëmirës, bëni vepra të mira, falni fjalë të mira, bëni qëndrime të mira. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, nga se me të vërtetë Allahu i don bëmirësit. Allahu i don ata që bëjnë mirë. O vëllezër, ymri kalon, njëta shkon. Pyte vetën, a je bëmirës, a ke emrin muhsin, pasuria vjen dhe shkon, pyte vetën me pasurin tënde, a je bo muhsin, imri vjen e shkon, pyte vetën me pleqrin tënde, a je bo muhsin, duke i këshilu dhe duke i uzu të tjerit nga e mira, rinia vjen dhe shkon, pyte vetën, rinin tënde, apo e kish vizu nga e prapa. Jeta shkon, vitet kalojnë, pyte vetën, a je muhsin apo jo? A je nga ata që Allahu i don apo jo? A je nga ata që Allahu është afër teje apo nuk je? Thotë Allahu Azza wa Jall, fa athabahumullahu bima kalu, gjennatin të gjrimin të ahtiha lë anhar, khalidin e fiha, wa dhalike gjeza u lë muhsinin. Thotë dhe Allahu, ish përblehi me vepra të mdhaja, ish përblehi për fjalë që i thanë. Gjennatin të gjrimin të ahtiha lë anhar, khalidin e fiha, ish përblehi me gjennete, nën të cilët gjennete rjedhin, lumej, dhe aty thotë Allahu janë për gjithmonë. Wa dhalika jazaa'ul muhsinin, thot dhe kështu na ish problem bëmirësit. Dhe kështu na ish problem ata që flasin mirë. Bëmirësia është ti ndihmosh dikën apo dikujt të hin në punë. Bëmirësia është ti arrish mallin punëdhënësit tënd gazdës tënd. Bëmirësia është ti ndihmosh një fukaras të zgjatësh dorën. Dhe këtu veçoj me bëmirësi sidomos ata që janë në pension. O vëllezër, keni kohë, o xhamat, o haxhibab, ke kohë para vetës, nuk ke më në punë. Të kam bet një pjesë e jetës, shfrytëzoje në bëmirësi.
Allahu shumicës prej juve u a ka bën nasip edhe një pension të vogël. Shfrytëzojem bamirësi, baja kush detës, çdo muj t'jap sadaka. Shfrytëzoje imrin tën që t'kam bejt që t'lexosh Kur'an. Shfrytëzoje imrin tën që t'kam bejt që t'këshilloj shtërit ka e mira dhe ka e mbara. Shfrytëzoje imrin tën që t'kam bejt që t'i ndali shpitnet të jo që t'i shtosh. Shfrytëzoje imrin që t'kam bejt që ti t'je shembull dhe yrnek në safin e parë, që t'gëzohet dhe t'përmallohet çdo kush kur nuk t'shen një ditë. O vëllezër, shfrytëzoje imrin tënd që ti ta kalosh ashtu si është i kënaqur Allahu Azza wa Jall. Shfrytëzoje jetën tënde duke qenë bamirës dhe muhsin, sepse kështu është fitore dhe kështu është bamirësia dhe kështu është fitimi i xhenetit që Allahu i ka përgatitur për muhsinin dhe për bamirësit. Thot Allahu Azza wa Jall: lehum ma yashaun inda rabbihim dhalika jazaul muhsinin. Sot bamirësit, sot atyve ju takon çdo send që e dojnë tek Allahu Azza wa Jall. Sot atyve Allahu a bën të mundshme dhe u përgjigjë çdo kërkese që e kanë. Wa dhalika jazaul muhsinin. Sot dhe kështu është shpërblimi i bamirësve. Kështu është shpërblimi atyve që e kanë emrin muhsin. Pra pyete veten, a je muhsin apo nuk je? A je bamirës apo nuk je? Mundohu që çdo jetë, çdo ymër, çdo kohë, çdo qas, çdo frymarrje, çdo mall, çdo dinar, çdo pushtet që e ke në dorë, ta shfrytëzosh në bamirësi, e në të mira me të cilët është i kënaqur Allahu Azza wa Jall. Lusë Allahun Azza wa Jall që gjithve të na bëjnë nga muhsinin të nga bamirësit. Lusëm Allahun Azza wa Jall që të na e mundësoj që jetën ta kalojmë si bamirës, që edhe shpirtin, që edhe manetin e fundit ta japim si bamirës, që të na ka plonë Allahu Azza wa Jall me mëshirën e ti gjarë. E kulu kauni hadha, wa staghfirun Allah li wa lakum fa staghfiru, innehu huwa al-ghafuru rahim. الحمد لله حمدا كاملين كما أمر واشكروه وهو الذي وعد المزيد لمن شكر وأخرجوا حب الدنيا من قلوبكم فإنه إذا استولى أثر واعلموا أن الله أمركم بأمر عميم في كتابه العزيز فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وعلى نبيك بالرسالة وماتوا على ذلك إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.